Lidhur me kërkesën dhe marr për bazë dhe shpjegimet që avokati tha, pra aspektin faktik, nëse s'jam unë i gabuar, u pretendua që kërkesa adresuar gjykatës kushtetuese përfshin në një farë mënyre edhe këtë procedurë. Pra këtë procedurë parlamentare. Procedurë parlamentare e cila ka filluar paktën nga dokumentacioni i paraqitur nga SPAK, besoj në datën 12/10/2023. Që sipas të dhënave publike rezulton që është një datë më parë se sa data kur është depozituar në gjykatën kushtetuese kërkesa e deputetëve. Bazuar në ligjin për gjykatën kushtetuese, bazuar edhe në rregulloren e parlamentit, dhe më kot janë dy akte që i përkasin dy autoriteteve, njëri juridikcion gjyqësor kushtetues, tjetri parlamentar, do të kishte bazë një kërkesë për ta pezulluar, jo shtyrë madje, pezulluar deri në pritje të vendimit të gjykatës kushtetuese, deri sa gjykata kushtetuese të shprehej me vendim nëse do të kishte një kërkesë për pezullim. Gjykata kushtetuese, të paktën në këto procedura, është e epërme edhe mbi kuvendin. Deri më sot, nuk ka një vendim të gjykatës kushtetuese për të pezulluar këtë procedurë parlamentare për heqjen dhënien e autorizimit. Në saktë, do të ishte termi korrekt. Jo vetëm kaq, por në argumentimin tim do të shtoja edhe diçka tjetër. Teorikisht mund të ndodhë që e gjithë procedura e mbarshme e ndjekur nga SPAK-u mund të ketë ves kushtetues. Do të jetë gjykata kushtetuese. E nëse ndodha jo, potencialisht edhe kjo procedurë parlamentare do duhet ta mbartë atë lloj virusi kushtetues. Megjithatë, rruga ligjore dhe kushtetuese për ta diagnostikuar këtë virus e më pas edhe për të nxjerrë konkluzionin e dur është përsëri gjykata kushtetuese. Me fjalë tjera, besoj që avokatët, përfaqësuesit, deputetët ndoshta kanë gjithë të drejtën që mbas kësaj procedure, nëse kanë një pretendim që kjo është shkelje kushtetuese, o të paraqesin një kërkesë të re, ose të bëjnë një shtesë në kërkesën drejtuar gjykatës kushtetuese. Ndaj, në këto kushte, unë kam mendimin që kjo kërkesë të mos pranohet. Faleminderit.